Po, administrata timore e Kosovës në vitin 2017 dhe në vitet e kaluara, edhe këtë vit kemi filluar me strategji të reja në monitorimin e lojrave të fatit, të cilat operojnë jashtëleshëm në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Do të thotë administrata tatimore e Kosovës është institucion përgjegjës për monitorimin e kësaj veprimtarie, njëkohësisht edhe për licencimin e kësaj veprimtarie. Vetëm gjatë vitit 2017, administrata tatimore e Kosovës ka vizituar diku 1.520 biznese, të cilët ushtrojnë veprimtarinë e lojrave të fatit. Prej tyre janë mbyllur 214 lokale dhe janë anulluar licenca, do thot numri i licencave të anulluara është 179. Numri i gjobave, të cilave ju është lëshuar këtyre bizneseve, këto biznese janë kryesisht bastore, lloj kazino dhe të ngjashme. Numri i gjobave të cilat, vlera në fakt e gjobave të cilat i kemi lëshuar për këto biznese është 1.3 milion euro. Edhe vitin 2018 e kemi nisur do të thot nuk do të ketë tolerim as pak për, jo vetëm për këtë veprimtari, por për asnjë veprimtari e cila nuk i plotëson, do të thot nuk i përgjigjë dispozitave ligjore të legislacionit tatimor në Kosovë. Do të thot vetëm gjatë muajit janar janë mbyllur dikon 30 biznese dhe janë shqiptuar gjoba në vlerë prej 52.000 eurove. Aksioni i ndërmarrë nga administrata tatimore në asistencë të policisë dhe doganës së Kosovës është zhvilluar në disa qendra të Republikës së Kosovës, duke përfshirë Prishtinën, Gjakovën, Prizrenin, Fushë Kosovën dhe disa të tjera ku kemi pranuar informacione se disa subjekte të kësaj veprimtarie duke operuar jashtë legjshëm ose kanë shkelur distancën e cila parashihet me 500 metra via ajrore, do të thotë larg shkollave, institucioneve fetare, kulturore dhe të tjera. Administrata tatimore e Kosovës me 16 shkurt ka njoftuar të gjithë tatim pagusit se pas datës një shkurt që nënkupton do thot brenda vitit 2018 njërën nga këta muaj, do të bëhet publikimi listës së tatim paguzve të cilët nuk i kanë kryer obligimet tatimore të cilat janë të parapara me legjislacion tatimor. Në fakt nuk është ndonjë problem se numri i tatim paguzve të cilët do të jenë pjesëmarrës të kësaj liste, pasi që administrata tatimore e Kosovës, departamentet përkatëse i kanë të identifikuar personat të cilët janë boshllinë të administratës tatimore. Ne kemi bërë këtë publikim duke në mënyrë që të inkurajojmë tatim paguzët që të kryen sa më parë obligimet të cilat i kanë të pashlyera në administratën tatimore.